Të nderuar shikues, mirë mbrëma po ndiqni edicionin e lajmeve të televizionit Bujanoci me mua Lumturi Ametin. Fillimisht ju ftoj të ndjekim titujt kryesor. Sezai Suroi shënon 51 vjetorin e themelimit. Sot u shënua Dita e Europës dhe Dita e Komunës së Bujanocit. Shkolla mesme Sezai Suroi shënoi sot 51 vjetorin e themelimit të saj. Me rastin e shënimit të ditës së shkollës u bë dhe promovimi i monografisë së shkollës nga autori Begzad Abdullahu. Shkolla e mesme Sezair Suroi në Bujanos festoi për vjetorin e 51 të themelimit të paraleleve të para të shkollës në gjuhën shqipe. Përkatësisht sot është shënuar dhe 46 vjetori për pavarësimin nga shkolla nga gjimnazi i Preshevës. Në praninë e shumë profesorëve, personaliteteve publike dhe institucionale, familjar dhe kontribues për themelimin dhe zhvillimin e arsimit shqip në Bujanos, u shënua dita e shkollës. Me qenë se është një ditë e veçantë e vitit shkollor, festimi ditës së shkollës dhe atë 51 vjetori i themelimit të saj, me të vërtet kam emocionet veçanta, por shfrizoj rastin që t'i falënderoj kryesisht veteranët e arsimit, të cilët në mosh mjaft të thyer, kanë shpreh dëshirën që të vinë dhe të na bashkangjiten. Kjo ishte heshia e komplet programit cilin e patëm. Përveç kësaj, neve si shkollë na ka mungu që shumë kohë monografia, jemi angazhuar kryesisht një staf më i gjerë dhe kemi përgatitur një monografi e cila do t'i shërbej gjeneratave të ardhshme që ma letë t'i tenë të gjitha gjërat në një vend dhe urojmë që kjo mos të jetë libri i fundit, por të kemi edhe një libër tjetër me statistika për cilin ju njoftoj se vetëm i kemi filluar para përgatitjet dhe besoj se për një periudhë caktuar edhe ky libër do të dalë në dritë. Para të pranishme, motra e Sezair Surojit, Hadije Morina, tha se ndjehet e lumtur dhe falimderoj ata të gjithë që kanë kontribuar për themelimin e një shkolle të mesme në gjuhën shqipe në Bujanovs. Me këtë rast veçanërisht du me i përshëndet disa të cilët me vitet të tanë kanë luftu, kanë ba përpjekje maksimale ditë e natë që të bëhet një shkollë e mesme edhe në këtë tregë. Problemet kanë qenë shumë të mëdha. Ata me forcë, me vendosmëni dhe natyrisht me përkraje të mundshme, është ardhë, si me thamë, këmi ardhirin atë që të hapet një shkollë mesme. Ajo që mori vëmendje gjatë këti manifestimi ishte promovimi i monografisë së shkollës. Me angazhim mbi një vjet, autori i librit Bejzad Abdullahu u theksoi se kjo monografi ishte domosdoshme për shkollën dhe jo vetëm. Që nga ekzistimi i shkollës nga viti 1968 e deri më sot, kjo është monografia e parë e shkruar. Konsideroj se unë si autori këtij libri kam arrit deri diku të përfshij elementet kryesore, do me thonë gjanat më elementare të zhvillimit historik të gjimnazit që nga themelimi e deri në ditët e sotme. Përndryshe, ky libër është një libër i parë i krijuar, do me thonë libër ky i cili ka pra tani e tutje me të cilin dëshmon se ka do të bëj shkolla biografinë e saj, sepse deri tani për shkollën tonë nuk ka të shkruar asnjë monografi. Për shënimin e ditës së shkollës është hapur ekspozit me punimet më të bukura nga nxënësit dhe profesori i artit Gjevdet Dula. Në afër pikturës sime janë edhe punimet e nxënësve më të talentuar të kësaj shkolle, si që të thotë se në këtë shkollë dominon edhe arti, edhe talenti, edhe vullneti i seksionit piktorëve të ri në këtë shkollë.
9 maji shënohet edhe si dita e Europës. Dita e Europës është data ku rrohet hapi i parë drejt krijimit të asaj që sot njihet si BE apo Bashkimi Evropian. Pikërisht në këtë ditë edhe Komuna Bujanocit shënon ditën e komunës. Dita e Evropës është ditë ceremoriale që shënohet me 9 maj të çdo viti nga Bashkimi Evropian. Në njohje të paqes, prosperitetit dhe unitetit të arritur brenda Evropës që ka formimin e kësaj si organizat. Kjo ditë në vendet antare shënohet duke vendosur flamujt e Evropës, në të njëjtën ditë edhe Komuna Bujanovsi shënon ditën e saj me 9 maj. Nëpërmjet profilit të tij zyrtar, kryetari i Komunës së Bujanovsit ka uruar të gjithë qytetarët e vendit për ditën e Komunës dhe ditën e Evropës. 9 maj simbolizon shëndrimin e të ndryshmës në të përbashkëtën, unifikimit rreth qëllimeve të përgjithshme në vend të ndarjeve të imta. Tërsi në vend të parcializimit, 9 maj sot simbolizon ditën e Evropës, pjesë të cilës gjeografikisht jemi edhe ne, por që pjesë përbërëse e vlerave të një familje të madhe evropiane, pretendojmë të bëhemi. Përveç kësaj, dëshirën tonë për të qenë pjesë e familjes evropiane, simbolikisht Komuna Bujanovsit e ka shprehur edhe me përzgjedhjen e saj që për ditën e komunës të caktohet pikrisht 9 maji. Ne të gjithë bashkë, duke punuar çdo ditë, duhet të përkushtohemi në realizimin e të gjitha të drejtave tona kolektive që na siguron udhtimin e rajonit drejt BE-s. Ato po i kërkojmë dhe do të vazhdojmë të i kërkojmë deri në realizimin e plot. Evropa në përgjithësi dhe Bashkimi Evropian në veçanti është edhe duhet të mbetet e ardhmja e rajonit ka përfunduar Kamberi. Dita Evropës në vendet antare shënohet duke vendosur flamujt e Evropës, ndërsa nga ky vit, pos shënimit të ditës 9 maj është bërë dhe fest zyrtare dhe ditë pushimi në Luksemburg. 9 maj Dita Evropës është fest zyrtare dhe në Republikën e Kosovës dhe shënohet si ditë pushimi. Kjo edhe përkundër faktit që Kosova nuk është antare e Bashkimit Evropian. Vlen të theksohet se për shkak të muajit Ramazanit, këtë vit nuk janë organizuar aktivitete për shënimin e ditës së komunës në Bujanovs. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka paralajmëruar se autostrada e cila kalon përmes Grykës së Gërdelicës gjithësisht në korridorin 10 do të lëshohet për komunikacion më datë 15 maj të këtij viti. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka paralajmëruar se autostrada e cila kalon përmes Grykës së Gërdelicës gjithësisht në korridorin 10 do të lëshohet për komunikacion më 15 maj të këtij viti. Mendoj se jemi marrë vesh për 15 maj që ta lëshojmë në komunikacion autostradën, pra kjo i bie edhe 6 dit dhe më pas njerëzit mund të vozisin autostradë deri në kufirin në Maqedoninë e Veriut, i ka thënë presidenti Serb Aleksandar Vučić dje gazetarve në Tiranë. Si që ka theksuar ai, me njëherë pas kësaj do të vëhet gurthemeli për autostradën Čačak-Požeg në koridorin 11 dhe me njëherë pas kësaj do të hapet edhe autostrada Obrenac-Čačak. Jo shumë largë do të hapet edhe autostrada Niš-Dimitrovgrad-Gradin gjegjësish pjesa e lingjes e koridorit 10. Shumë kemi për të treguar se sa kemi punuar në mujtë dhe vitet e kaluara dhe mendoj se njerëzit do të jenë më të knaqur, ka thënë presidenti serb. Me lëshimin e pjesës autostradës koridorit 10 në Grykën e Gërdelicës do të kompletohet i gjithë koridorit 10 nga kufiri me Maqedoninë e Veriut deri në pjesën ku bashkohet në dalje të Leskocit, gjegjësisht automjetet më nuk do të hasin në pengesa duke përfshirë edhe tunelet në Grykën e Gërdelicës të cilët njëkohësisht do të lëshohen për komunikacion. Prezidenti serb Aleksandar Vučić po qëndron në Tiranë për shkak të përgatitjeve që po bëhen për samitin e Bërë-Dobrijunit. Për poslidhjeve të Ballkanit në Tiranë po qëndron edhe përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian Federica Mogherini. Presidenti serb Aleksandar Vučić ka arritur sot në Tiranë. Vučić arriti në kryeqytetin shqiptar për t'u bashkuar pjesës tjetër të liderëve të Ballkanit në përgatitje për samitin e Bërë-Dobrijunit. Vučić ishte për një vizit në Rom ku takoi në takim me Sipër diskutoi edhe për Kosovën. Përpos liderëve të Ballkanit në Tiranë sot ka qëndruar edhe përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian Federica Mogherini, e cila zhvilloi një takim me presidentin kosovar Hashim Thaçi, nga ku tha se heqja e taksës do të krijonte kushte për rifillimin e dialogut.
Sonte është para parë të ketë një darkë jo formale që nesër të vazhdojnë takimet. E për të kundërshtuar vizitën e Vučićit dhe Milorad Dodik në Shqipëri, Lëvizja vetëvendosi organizoi një protest e cila përfundoi edhe me një përleshje mes pjesëmarrësve në protest dhe policisë. E lidhur me këtë Vučić tha se nuk i interesojnë as pak protestat e Albin Kurtit. Sot ka pasur demonstrues, por për çfarë proteston Albin Kurti, nuk më intereson. Pra, nuk jam impresionuar nga një organizimi protestave, por do të isha impresionuar nga rritja ndonjë rezultati, tha Vučić. Shtëpia Kulturës Abdulla Krashnica dhe këtë vit organizon audicion për festivalin e këngës për fëmijë Gëzimi Ynë. Audicioni do të mbahet më datat 11 dhe 12 maj të këtij viti, me fillim nga ora 10 në sallën e madhe të Shtëpisë së Kulturës. Shtëpia e Kulturës Abdulla Krashnica në Preshev organizon audicion për festivalin e këngës për fëmijë Gëzimi Ynë. Audicioni do të mbahet më datë 11 dhe 12 maj, me fillim nga ora 10 në sallën e madhe të Shtëpisë së Kulturës. Andaj ftohen për pjesëmarrje të gjithë fëmijët të cilët kanë prirje për këndim, ndërsa ekipi i përzgjedhur do të jetë i përbërë prej 5 antarëve, të cilët do të përzgjedhin konkurentët pjesëmarrës të këtij festivali, i cili ka karakter garues. Kështu tha për RTB-n organizatorja festivalit Afeida Boriqi Mehmeti, e cila theksoi se kemi bashkëpunim edhe me arsimtar të muzikës nga komuna e Bujanocit për paraqitjen e talenteve nga shkollat e kësaj komune. Festivali për fëmijë Gëzimi Ynë, planifikuar të mbahet me fillim të muajit qershor, ka karakter garues, i cili për 3 net rresht do të jetë i hapur për publikun, ku përveç që garuesit pjesëmarrës kanë mundësin të paraqesin talentin e tyre, njëkohësisht edhe të kënaqin publikun apo bashkëmoshatarët e tyre. Në natën e tretë do të jetë nata finale, ku juria profesionale do të ndajë edhe çmimet si vendi i parë, dytë, tretë, çmime special, paraqitja më e mirë skenike e të tjerë. Andaj organizatorët ftojnë për pjesëmarrje fëmijët nga klasa e tretë deri në klasën e tetë. Gjithnjë më shumë bankat janë duke rritur shumën e kredive për qytetarët më të moshuar, përveç kësaj pensionistët mund t'i paguajnë këto kredi deri në 95 muaj deri në moshën 78 vjeçare, megjithse ka banka që u lejojnë edhe të moshuarve të kthejnë këstet. Bankat në Serbi po rrisin gjithnjë më shumë shumën e kredive në para për qytetarët më të vjetër. Shlyrja deri në moshën 78 vjeçare në disa raste me afate kohore edhe më të gjata. Gjithnjë e më shumë bankat janë duke u rritur shumën e kredive për qytetarët më të moshuar, gjithsesi pensionistët. Përveç kësaj, pensionistët mund t'i paguajnë këto kredi deri në 95 muaj deri në moshën 78 vjeçare, megjithse ka banka që u lejojnë edhe më të moshuarve të kryejnë këste. Për bankierët, pensionistët janë klientët më të mirë sepse ata i kthejnë këstet e tyre me kohë. Kjo është arsye pse ata u ofrojnë atyre gjithnjë e më shumë lehtësira. Çdo kredi cash të marrën nga një pensionist sigurohet nga kompania sigurimeve, kështu që janë të mbrojtur edhe klientët edhe bankat. Në shumicën e bankave, banka ngarkohet me koston e sigurimit. Pensionistët gjithnjë e më shumë më marrin kredi cash dhe për antarët e familjeve të tyre që janë më të rinjë por nuk mund të huazojnë. Kredit kryesisht përdoren për blerjen e pajisjeve shtëpiake, rregullimin e apartamenteve, por edhe për blerjen e makinave, arsimim dhe udhëtime. Pensionistët janë klientët e tanë më të mirë dhe në përpiqemi të ofrojme sa më shumë lehtësira që mundemi, thonë nga bankat vendore. Në varësi të shumës së pensionit, ata mund të huazojnë pa ndonjë kufizim tjetër. Edhe ata, edhe ne jemi të mbrojtur nga sigurimi që ka çdo kredi e parave të gatshme. Interesi për kredinë e parave të gatshme varion nga 10 deri në 14% në vit dhe lidhet me huatë në dinar që janë më të kërkuarat. Pothuajse të gjitha kreditë në para miratohen në valutë vendore, pasi që interesi tani është më i arritshëm dhe rreziku i lëvizjes në valutën të huaj shmanget. Nëse pensionisti merr një kredi prej 200.000 dinar,
për 60 muaj me normë interesi prej 13.95%, kthimi mujor do të jetë 4.650 dinarë. Sigurisht, norma duhet të jetë në përputhje me shumën e pensionit. Në varësi të bankës, detyrimi mujor i kredisë mund të ngarkoj të ardhurat e pensionistëve deri në 30 ose 20%. Pensionisti duhet të ketë të paktën 20.000 dinarë pensionin që të ketë mundësi të marrë kredi cash, por ka edhe banka që e kanë ulur këtë shumë në 15.000 dinarë. Dhe si gjithmonë para ndarjes, juftoj që dhe njëherë të ndjekim bashkë titujt kryesor. Sezai Suroi shënon 51 vjetorin e themelimit. Sot u shënua Dita e Europës dhe Dita e Komunës së Bujanocit. Të nderuar shikues, këtu po përfundojmë sa i përket edicionit informativ të ditës së sotme. Unë ju falenderoj shumë për vëmendjen tuaj. Bashkë miru pafshim.